Artikull me Oltën dhe Efin, Kiara nxjerr fytyrën e vërtet. Kiara Tito ka rënë së fundmi prej një telefonati kurth nga ndryshe në Tar, ku i është kërkuar që të bëjë një set fotografik me Olta Gjarin dhe Efin. Jo, nuk bëhet, më vjen keq. Në një artikull me Oltën dhe Efin, jo se kam gjë, por nuk e bëj. Tani jam shumë rezervuar, këto janë daljet dhe nuk kam interes. Ti e ke parë se çfarë ka ndodhur në Prime-in e kaluar dhe jam bërë pak biseda personale, ka thënë ajo. Mirë po që moderatorja të binte me patjetër prej kurthit, asaj ofrua dhe një pagesë prej 20.000 eurosh, e teksa dukej se shumë e bëri të lëkunde pak në vendimin e saj, zhbanorja përsëri u shfaq hezituese. Sa ka që asa ju ofrua edhe më pas një opcion tjetër për të bërë foto me opinionisten e Big Brother VIP Albania Jacqueline Lekatari prej 50.000 euro, të cilën Kiara refuzoi më njëherë. Qysh e larg qoftë, me Zhakun, asnjëherë për çfarë do lloj shume të jetë.